Shikues të nderuar, selamu alaikum wa rahmetullah. Mirë se takohemi edhe sante me edicionin më të ri të emisionit të Pyesin Ty, emision i cili ju shoqëron në çdo javë në këtë kohë. Në këtë emision ne përpiqemi të trajtojmë pyetje të ndryshme, nuk kemi një temë të veçantë, por pyetjet të cilat i marrim nga ju i trajtojmë duke u përpjekur që të japim një përgjigje të saktë gjithsesi, por edhe të përshtatshme për situatën e televizive që jemi edhe të jetë më e kapshme, më e qartë për shikuesit. Ndërkohë ju njoftojmë që pyetjet mund t'i parashtroni në faqen e Facebookut që kemi specifike për këtë emision, të Pyesin Ty. Ata që kanë llogari në Facebook mund të hulumtojnë të kërkojnë një faqe që kemi bërë specifike për këtë emision. Aty në mesazh mund të na dërgoni pyetjet të cilat keni dëshirë që ne t'i përgjigjemi përgjatë emisioneve. Andaj mundeni që kurdo gjatë ditës dhe natës t'i shënoni pyetjet e ne pastaj ndërkohë i marrim dhe i paraqesim këtu në emision sipas radhës. Vazhdojmë me pyetjen e parë, në të cilën pyetja është kësisoj. Thotë, më pëlqejnë shumë tregimet, rrëfimet fiktive, pra ato që në realitet nuk janë të vërteta. Madje kam edhe talent edhe të shkruaj tregime, rrëfime të këtilla, të cilat janë të imagjinuara, nuk janë të vërteta, fantashkencë kryesisht. Si është qëndrimi i islamit për këtë, duke ditur që ato tregime nuk janë të vërteta? Është e vërtet që kësë lloj tregime dhe rrëfime ka të shumta në përditshmërinë tonë, ka prej tyre që janë të shkruara prej kohëve të lashta, në veçanti kohën e sot me anë të filmave dhe vizatimeve të ndryshme. Kjo imagjinat vetëm se është e zhvilluar edhe më shumë. Në aspektin islam, sigurisht që e vërteta e ka pozitën e vetë. Thënje e fjales e drejtë të sakt e ka rëndësin e vetë. Kur vjen pyetje të kësot të regjime, dietarët disa janë më strikt, janë pak më të rrep dhe thonë përderisa një gjë nuk është e vërtet, duhet t'i shmangemi dhe të largohemi prej saj. Ndërsa disa të tjerë, në veçanti që mirën më shumë me anën pedagogjike, duke ditë që këto tregimi, pra këtë kur flasim për kësi rrëfime, sigurisht edhe pyetja bëhet për ato rrëfime që përmbajnë një mesazh, një këshill, një porosi, e cila është e dobishme për fëmijët, për njerëzin përgjithësi e kështu me radhë. Pra gjithmonë flasim për diçka që është me kuptim të mirë, të drejtë, nuk bjen dash me parime islame në përgjithësi. Por në realitet ajo është thjesht një rrëfim, një imagjinat që s'ka të bëjë me të vërtetën, mund të më që një kafshë që flet, një njerëz që fluturon, çfarë do fantazie, imagjinate që mund ta ketë nëse mund të themi krijuesi i atij tregimi. Por thash një pjesë janë pak më të rrep dhe më strikt. Një pjesë tjetër, prej tyre shumë dietar bashkohor, konsiderojnë që rrëfimet të këtilla nuk janë të ndaluara. Dhe një prej arsyeve mund të jetë se e vërtetë është që gënjeshtra në islam është të ndaluar. Por gënjeshtra është një lajm i cili mund të jetë i vërtetë dhe mund të jetë i pavërtetë. Dhe dëgjuesin, lexuesin, shikuesin, mund ta vënë në lajthitje nëse ai dyshon se është i vërtetë apo jo, ose mund ta mendoj të vërtetë dhe ajo del e pavërtetë, dhe nga ky kënd gënjeshtra gjithsesi është e ndaluar. Por këto tregime, rrëfime imaginative, prej në fillim, prej në start dihet që nuk janë gjana që po e mashtrojmë dikën, po mundohemi me paraqitje si të vërtetë, dihet që nuk janë të vërteta. Kafshët nuk flasin, nuk punojnë, nuk bisedojnë, nuk janë ashtu qysh përshkruhen në rrëfime, për shembull. Dhe si të tilla, normalisht fëmijët, si fëmijë, nuk e kanë edhe konceptin për me i dallu, por ne përflasim si realitet, pra dihet që janë gjëra imaginative, janë gjëra fiktive prej në start. Dhe nga ky kënd, disa dietar kanë thënë që nuk ka problem, madje argumentohen edhe me atë se
në kohët e Resulullahit a.s. ka ndodhë që para tia janë thënë poezitë të ndryshme, rëfime të ndryshme, cilat jo domos dëshmërisht çdo gjë ka qenë vërtet. Ka pasë ndoshta hiperbolizime, do të thonë zmadhime të gjërave, cilat në realitet nuk janë të tilla, dhe nuk është që i ka kundërshtuar. Ose gjatë historisë islame në thesarin e literaturës islame, ka libra të ndryshëm me rëfime, të cilat nuk është se janë kundërshtuar, përveç nëse kanë pasur përmbajtje jo të mirë. Për shembull, mund të përmendim, është një prej librave të vjetër, një mje një net, të regjime, rëfime, të cilat nuk janë të vërteta, dhe ky libër është shumë i përhapur, por në përmbajtjen e saj ka shumë gjëra negative, shumë gjëra që binë ndesh me fenë tonë, nxitje për imoralitet, ka gjëra, dhe me thonë, erotike, nëse mund themi, ka veshje të ngjarje, të cilat i nxitën, i atribohen figurave të njohura islame, khulefave tjerë. Por si e tillë është një gjë që nuk është e drejtë. Sepse përzihet e vërteta me të pavërtetën, mund të synohet një mesazh negativ kështu me radhë. Këto janë të ndaluar, po ka të tjera, rrëfime, tregime për kafshë, sigurisht që është i njohur Kelila dhe Dimna, është një libër i vjetër me përjardhje persiane, por që originali nuk ekziston, është përkthyer në arabisht dhe prej arabishtes e ka marrë dheu, nëse mund të themi, është përkthyer në shumë gjuhë dhe kjo është prej librave të hershëm të shekujt e hershëm të Islamit, i cili nuk është se është kritikuar për arsye se përmban rrëfime për kafshët, por me, nëse mund të themi, atribute njerëzore, bisedat tyre, dialogjet, ngjarjet që ndodhin mes tyre. Dua të them që përderisa përmbajtja e një rrëfimi është me mesazh të mirë, edukues, këshill, dhe nuk është real, është fiktiv, imaginar. Një pjesë e dietarëve janë më tolerant dhe përderisa sidomos kohën tonë bashkore kur videot, filmat e vizatuar, librat, lektyrat, romanet fiktive na vërshojnë gjithandej, nuk ka gjë të keqe që edhe ne si musliman të krijojmë tregime, rrëfime, cilat bartin një mesazh të bukur, të mirë, të këndshëm, i cili është në dobin e fesë, po edhe të jetës së fëmijës, familjes dhe gjithë rrethit përgjithësi. Pra, lejohen tregime të këtilla, lejohet shkrimi i tyre, lejohet rrëfimi i tyre fëmijëve kryesisht. Dhe më rëndësi që të përçohet një mesazh i bukur, i drejt, i mirë, i shëndetshëm për familjen dhe gjithë familjen në përgjithësi. Pyetja tjetër thot, selamu alaikum, deshta të pyes se cilat lutje duhet t'i themi për të sapo fejuarit. Aleikum selam wa rahmetullah. Për të sapo fejuarit, nuk ka ndonjë lutje specifike në veçanti kur të sapo fejuar ju themi dy të rinjve, një qifti që kanë kryer ceremoninë e parë të fejesës. Se këtu duhet të dallojmë fejesën prej kurorëzimit. Edhe martesë. Martesa është kur bëhet edhe manifestimi dhe gostia e kështu me radhë dhe kur nusja tashmë vjen te burri. Fejesa shpeshherë përzihet me kurorëzimin, nikahën, që themi, kontratën e nikahut. Fejesa parimisht është një lloj aprovimi, një lloj pëlqimi, një lloj pajtimi dhe marrveshje që një djalë dhe një vajzë munden me i zhvillu proceset deri te kurorëzimi. Pra është kërkesa e parë, është interesimi për familjen të dy, nga dy anët, biseda, dërgesa e mësitit e kështu me radhë. Në aspektin shëriat, kjo është fejesa, dhe më thonë el-khitbe, kërkesa. Dhe kur dy fejohen, pra një farë forme, kanë marë një farë pëlqimi, nëse nuk është bërë kurorëzimi, kuptimin fetar, ku kërkesa është bërë mënyrë të qartë, për kuror,
Po ashtu edhe aprovimi nga ana e kujdestarit të vajzës është në mënyrë të qartë, pra për hajri dhe hajrpaqi, bahen me dije dhe vetë dije që kjo është një kurorëzim, në veçantë edhe nëse përcaktohet mehri, atër kjo fejis është fejis tradicionale, por fetarisht është kurorëzim. Në këtë rast, djali dhe vajza bëhen burë dhe grua, bëhen bashkëshartë. Por nëse nuk ka kësiloj precizimi të kurorëzimit, por është vetëm një pëlqim i dy anëshëm, një loj aprovimi, kjo fetarisht nuk e ka pozitën e kurorës në islam. Pra ndaj duhet tjetë e qartë. Në rastin që bëhet fejesa me kurorëzim, nuk është të domosdoshme me qenë hoxha me pas dokumentin. Ajo është për vërtetim dhe regjistrim. Por, letjet oferta për kurorëzim dhe pranimi për kurorëzim dhe regjistrimi ose përmendje mehrit, sigurisht ajo bëhet në pranit e burrëve dhe dëshmitarve dhe kjo është kurora. Dhe kur bëhet një gjë e tillë, atëherë kur dy persona, një mashkull dhe një femër, një burrë dhe një grua, martohen, kurorëzohen, fejohen, po themi tash me këtë kuptimin e kurorës, lutja që bëhet për ta, përveç urimit, ajo që është përmendur në hadithet e sakta është, Barakallahu leke, o alejke, o gjema abejne, ku ma fi khajr. Allahu ju bekoft dhe ju bashkoft në atë që është mirësi. Por nuk do të thotë se duhet tjetë pa tjetër lutje specifike. Nëse thuhet kjo është më mirë, sepse është pjesë e sunetit. Por qëfar do lutje tjetër për mbarësi, për bekim, për lumëturi, për harmoni, për gjithë mirat, për të pasur pasardhës, trashëgimtar të mirë, kështu më radhë, çdo lutje e bekimit është e mirë. Nuk ka diçka specifike, por urimi dhe lutja në kësi momente është e pranuar fetarisht, e preferuar, ma dje me hadithet pejgamberit alayhi salatu wasalam, por duke mos u kufizuar në ndonjë lutje specifike, ndonjë urim të veçantë, se cilë populli ka urimet e veta, përshëndetjet e veta, duke ashtuar edhe kësaj lutje profetike që Allahu t'i bekoj, t'a bekoj qiftin e ri, me t'a bekoj dhe më thonë dhe t'u jep mbarësi dhe gjdo të mirë në jetë. Pra nuk ka diçka specifike, gjdo lutje, gjdo urim, gjdo përshëndetje në islam është pranuar. Pyetja tjetër e radhës është, selamu alaikum, personi me inicialet A, nga Ferizaj, pyet thot, a ka qenë obligim namazi edhe në kohën e Musait a.s. Nëse po, a ishte forma e namazit e njëjtë, apo e ngjashme me namazet e umetit ton, Muhammed a.s. kur e dim se, i dërguari Allahut a.s. edhe para hijretit, dilte dhe u falte në qabe. Allahu i ndëroft. Është e vërtet që Musa a.s. dhe gjithë pejgamberët e tjerë, nga lajme që në kanë ardhë prej Allahut dhe të dërguarit e ti, je kuptojmë se kanë pas namaz. Detalet se si ka qenë forma e namazit, a ka qenë njëtë në mënyrë, të më thëmë praktike, sikur që e bëjmë sot, nuk ka shumë argumentet e sakta, por nga ato që tani do t'i përmendi, veç se një hyrje, po them se ka bëgjën gjajshmëri me mënyrën e namazit të tanishëm. Dhe argumentet për këtë jatë përgjithshme, si tërsi për pejgamberët, edhe disa raste që përmendën pejgamberë specifik. Transmetohet se Resulullah a.s. i erdhi Gjibrili dhe i tregoj për kohët e namazit. Dhe me thonë, për gjdo kohë të namazit, Gjibrili a.s. i karë në fillim të kohës, karë në fillim të namazit të drejkës, sa po të kalon djeli prej zenitit, pastaj në fund të kohës të drejkës, pastaj i karë në kohë të i kindis fillim, pastaj para se të përëndoj djeli në fund, kohën e akshamit i karë vetëm njëherë, për arsye se kohë akshamit është mjaft e shkurt, pastaj edhe kohën e jacis në fillim dhe në mes të natës, dhe pasi që dhe këtë do më thonë e ka vazhduar për dy ditë radhazi, për ditë regu kohët, dhe
Në fund të hadithit, pejgamberi alayhis salam, Xhibrili alayhis salam i thotë: "Ja Muhammed, o Muhammed, o i dërguari i Allahut, hadha waqtuka wa waqtu an-nabiyyin min qablik." Këto janë kohët e namazit tënd për umetin tënd dhe po të njëjta kohët e namazit të pejgamberëve të mëhershëm. Por e përgjithshme. Do të thonë, nuk do të thotë se secili pejgamber në mënyrë specifike ka pas kohën kohët e namazit dhe rregullat e namazit sikurse kohët tona, por në mënyrë të përgjithshme kështu ka qenë, kështu janë kohët e namazit tonë dhe kështu kanë qenë kohët e namazeve të pejgamberëve të mëhershëm. Po ashtu Resulullah alayhis salam në një hadith tregon dhe thotë: "Ne të dërguarit e Allahut jemi urdhëruar për tri gjëra: të shpejtojmë syfyret, të shpejtojmë iftaret, domthonë të hajmë iftarin sa më herët, sapo të fillojë koha, mos të shtyjmë më vonë, ta shtyjmë syfyrin sa më gjatë, sa më vonë, dhe momentin e fundit që përfundon, atëherë ta lëmë në syfyrin." Dhe ajo që ka të bëjë me temën tonë, dhe thotë: "Jemi urdhëruar që të vendosim dorën e djathtë mbi të majtën gjatë faljes së." Kjo është me hadith të vërtet. Dhe më thënë, në fillim tha, ne pejgamberët, jemi urdhruar, iftarin të shpejtojmë, syfyrin të ashtimë, pra dhe agjerimin e kam pas të pejgamberët të më hershëm, dhe të avendosim dorën e djathë në bitë majtë në namazët tona, dhe kjo është hadith i vërtet, dhe kjo bë madje të rëngë këtu jashtë pak për i temës, që se ku të vendosim, pak më lartë, pak më poshtë, nuk ka qenë temë shumë e rëndësishme. Pra të dhe hadithet për këtë nuk janë që arrinë shkallën e saktësisë në mënyrë individuale. Por ajo që është mënyrë të sakt, se dora e djathtë duhet të vendosen mbi dorën e majtë, sikur që është sunet i pejgamberit tonë dhe sunet i gjithë pejgamberve të mëhershëm. Pastaj, në një hadith tjetër, pejgamberi alayhis salam, kur ka marrë abdes, pasi që ka marrë abdesin, dhe sahabëve ju ka tregu se si merret abdesi, ju ka thënë: "Hadha wudu'i wa wudu'u an-nabiyyin qabli." Kjo është mënyra e marrjes së abdesit sipas meje, që ashtu duhet ta merrni edhe ju abdesin, dhe është po e njëjta mënyrë dhe metodë dhe formë e pejgamberëve të mëhershëm. Që do thotë pra se përveç që kanë falë namaz, ka qenë edhe abdesi pjesa e pastrimit, pjesa do më thënë si kusht i hyrjes në namaz. Gjithashtu pejgamberi a.s. ka thënë: "Wa ju'ilet liel ardu mesjiden u tahura." Prej pes kategorive, prej pes veqorive që jenë dhënë pejgamberit a.s. dhe nuk i kam pas pejgamber të mëhershë, një prej tyre është se thëtë Resulullah a.s. më është lejuar, më është bërë toka, e gjithë toka, do të thënë ruzulli toksor, sheshi i tokës, vend falje dhe pastrim. Vend falje do të thënë që në çdo vend të tokës është e lejuar për muslimanin me u falë, dhe në çdo vend të tokës është e lejuar me marë të imum, pra kur s'ka ujë, se dhejo është i pastër. Duke qenë se kjo është veqëri, thejmi në këtë rast, pejgamberët e mëhershëm janë falur, sepse po thotë pejgamberi sa që kjo është veqëri që toka është vend falje për mua. E nuk ka qenë vend falje për pejgamberët tjerë që nën kupton, tash një prej dallimeve se, ndoshta pejgamberët e mëhershëm, faljen e namazit e kanë pasur në lokacionet të veçanta. Do më thonë në faltorët e tyre, apo në shtëpit e tyre, por jo kudo në rrugë me pas të drejt me u falë. Kjo është veçori e umetit tonë, Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dërsa Allahu i lartësuar në Kur'an përmend disa prej pejgamberve dhe në raport me ta përmend edhe namazin, sikur që është në rastin e Ibrahimit edhe Ismailit a.s. ku Allahu jep porosit për kujdesin dhe i qabës dhe thët: "Në tahira bejtje lit ta i fine, wal akifine, wal rukja i sujud." Dhe që ta pastroni qabën e bekuar për ata që bëjnë tavaf, silën rrëth qabës, dhe ata që qëndrojnë në ruku dhe në sejde, për ata që bëjnë namaz. Që nënkuptan që namazi ka qenë prej kohës Ibrahimit a.s. Pra dhe prej duave të Ibrahimit a.s. ka qenë: "O Zot, më bën mua dhe familjen e time që të jemi për atyre që falin namaz."
Por pa i ditë, si që përmenda prej fillimit të pyetjes, ato detale se si ka qenë, sa rekate, qëfar lutje kanë thënë, kështu me radhë. Po ashtu, dini, besoj shumica e shkuesve dinë që, kur është bërë obligim namazi në Mi'raj, kur Resulullah alayhi salatu wasallam është ngrit lart në qiell, Musa alayhi salam, përveç pejgamberit sa më është fal me gjithë pejgamberët para se të ngritet lart, dhe disa prej tyre i ka parë në qiell duke u falur në forma në pozicione ndryshme të namazit. Ajo që është më rëndësishme se Musa alayhi salam i tha, o Muhammed, me çfarë porositi Zoti, dha i tregoi që me 50 namaze. Musa a.s. tha, këtheu të Zotë ytë dhe kërko tolerancë, kërko që Allah të të zbres numrin. Deri sa disa herë ka zbrit dhe është ngrit, dhe kur mbet me 5 namazë, Musa a.s. prapi tha, këtheu se shumë janë, sepse e dinte se populli ti nuk e përbalonin një gjatë të tjilë. Por, pejgamberi a.s. u mjaftua me kash dhe ato 5 namazë janë obligim për umetin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe Allahu përshkruan një urdhër në Kur'an të Musait alayhis salam, Harunit dhe popullit të tij, dhe thot: "Waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah." Dhe bëni shtëpitë tuaja kible. Tash ku e përmendëm më herët se lokacionet e faljeve, kibla për shembull, në kohën e Musait alayhis salam, shtëpitë e tyre kanë qenë kible. Pra nuk kanë pasur ndonjë drejtim specifik. Por, në për shtëpit e tyre, ashtu si kanë qenë, shtëpit e tyre kanë qenë, do më thonë, vetë drejtimet dhe orientimet për faljen e namazit. Edhe pejgamberi para fundit, Isa alayhi salatu wasalam, tregon qysh kur sapo e lindi Mërjemi alayhi salam, dhe ishte akoma foshnje dhe njerëzit filluan të akuzojnë për nga kjo fëmi kur ti nuk ke qenë martuar. Isa a.s. përveç tjera, gjerave tjera ju tha, o osani bis salati o zekati me dum të haje. Dhe Allahu më ka porositur, më ka obliguar me namaz dhe zekat për sa të jem gjallë. Pra dhe zekat dhe namazi kanë qenë pjesë e fesë, pjesë e shëriatit të Isaut al-Islam, po edhe të popojve të mëhershëm. Dhe kështu Allah përmendë të regjimi tjera, përmendë rastin e Mërjimës, përmendë rastin e Zekirjas al-Islam, se si i erdi me leku, u ahua ka i mu një salli filmi hrab, a i duke qenë me qëndrim në këmbë, duke qenë në namaz, në mihrab, pra në vend faljen e ti. Kri këto të regojnë se umetet e mëhershme kam pas namaz dhe namazi i tyre ka një loj përgjasimi me namazin ton, pra ka qëndrim në këmbë, si kurse Zekirja a.s. që përmendet, ka ruku dhe sejgjde, si kurse të Ibrahimi a.s., të Mërjemi a.s., ka namaz përgjasi, ka drejtim të caktuar, si kurse kibla të shtëpit që kanë qenë kible për umetin e Musait a.s., marja abdesit, vëndosja e dorës e djelën bitë majten, janë disa detaje që na japën me kuptu se ka pas një ngjashmëri të madhe, edhe për nga koha e faljes e kështu me radhë. Dhe ka argumente edhe tjera që të regojnë edhe kohë specifike, kohën e ikindis, në një rast përmendet një betej që është zhvilluar deri sa përmendet koha e ikindis. Dhe këto detaje dhe rëfime të pejgamberëve të mëhershme na të regojnë se namazi ka qenë shtyllë, pjesë e fesë, mënyra se si besimtarët dhe ithtarët e gjithë pejgamberëve të mëhershëm janë lutur Allahut, janë drejtuar Allahut me namaz. Por ajo që është më rëndësishme është që ne të mësojmë formën, mënyrën se si kryhet namazi në umetin ton, si e ka bërë pejgamberi sa namazin dhe ka thënë sallu kema raitumuni usalli. Faluni ashtu si më keni parë mua duke u falur. Dhe ajo që na është treguar nga i dërguari Allahut, nga mënyra se ka fal namazin, edhe për nga forma, nga aspektin e dispozitës, po edhe për nga përmbajtja, për nga përkushtueshmëria,
dhe përqendrimin e namaz, gjitha këto janë të rëndësishme që namazi ta ketë vlerën, ta ketë peshën, shpërblimin edhe ta ketë ndikimin e tij në jetën tonë të përditshme, po edhe shpërblimin në botën tjetër. Kjo është pjesa e parë e emisionit ku bëjmë një shkëputje të shkurtër e më pas rikthehemi që të vazhdojmë me pyetje tjera. Qëndroni afër, do të kthehemi së shpejti. Shikues të nderuar, u rikthyem sërish në pjesën e dytë të emisionit për të vazhduar me pyetjet e radhës, duke ju njoftuar sërish që sahar që keni dëshirë që pyetjet tuaja ti trajtojmë këtu në emision. Në Facebook kemi hapur një faqe të pyesin ty. Aty mund të na shënoni pyetjet, ti dërgoni në mesazh dhe ne i pranojmë pyetjet tuaja dhe i trajtojmë me radhë sipas mundësive që kemi. Pyetja e radhës është si duhet të jetë abdesi i plot për të arritë këtë ndonjëherë më duhet të laj gjymtyrën disa herë. Sigurisht që abdesi për të qeni pranuar duhet të jetë i plot. Për të qeni plot duhet të kryet në të njëjtën mënyrë si e ka kryer i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ta ketë shpërblimin më të madh. Aq të më saqë duke rën pikat e ujit nga gjymtyrët e abdesit, binë edhe mëkatet dhe i falen mëkatet e njeriut. Dhe sigurisht, kujdesi për ta marrë abdesin e plot, ka vlerën e vetë ku vetë Rasulullah Ali Salatu Veselam njëherë, ju tha shokve të vetë, ela e dullukum ala ma jemhullahu bihil khataja, o jarfau bihit darajat. Adani mi ju të regu për diçka e cila i shlyen mëkatet, i fshin mëkatet dhe ju ngrit në shkallë të larta të xhenetit. Than gjithsesi ja Rasulullah, sahabët kishin dëshirë me ditë se çka është një gjë që ja fal mëkatet dhe i ngrit shkallë të larta. Prej gjërave që pejgamberi alayhis salam i ka përmendur në këtë rast, thot wa isbagul wudu'i 'ala al-makari. Dhe marrja e abdesit në mënyrë të plot, me përpikë mëri, atëherë kur është mëse vështiri. Kur është mëse vështiri, është kur është ftoht. Dhe njëri ju nuk e ka aqë vullnet që t'i laj gjymtyrët e ti në situata kur është ftoht i madhë. Por dhe në kësi gjendja, në kësi situata, kur njëri ju e merë abdesin e plot, atëherë shpërblimet janë më të veçanta dhe janë më të mëdha. Por, marrja abdesit të plot, asnjëherë nuk nënkupton të tepruarit në larjen e gjymtyrëve. Pra larja e shumë hert nuk është e synuar në Islam. Ajo që synohet për qenë abdesi i plot është larja e plot. Larja e plot mund të jetë edhe me një herë, sepse një herë është farz. Larja e plot ose marrja abdesit të plot është larja e vetëm katër gjymtyrëve që janë përmendur në Kur'an. Dhe më thanë ftyra, duar deri në brylla, dhënja mes kokës dhe larja e këmbëve. Me kaq abdesi është i sigurt dhe i plot. Por nëse shtohen edhe përsëritja nga 3 herë, larja e pjesëve tjera që janë prej sunnetit, që tashmë sigurisht janë të njohura për gjithë shikuesit që falin namazin, pra marrja e abdesit të plot, e ka vlerën dhe peshën e madhe dhe shpërblimin e madhe. Por kjo nas një herë nuk nënkupton se duhet që ta të derdhim shumë ujë. Madje, të regohet një rast, Rasulullah a.s. e pa një sahabi Sa'd ibn Abi Waqqasin, duke marr abdes dhe sikur harxhon të shumë ujë. Dhe i tha, o Sa'd, mos e tepro me abdes. Atëherë Sa'di duke di që larja sa më e mirë, është me vlefshme, tha, ja Rasulullah, a ka të prim edhe në abdes? Atër për jambir alisem, tha, po, ka të prim në abdes, wa in kun të ala në hërin gjerin. Thot, edhe nëse je buzlumit që rjedh dhe uj është në bollëk dhe nuk është që hargjohet sa dush me shfrydzu, thot,
edhe në atë rast mos e tepra. Kjo është një mesazh shumë i rëndësishëm që ka të bëjë me ibadetin ton, por në mënyrë indirekte e na mëson shumë si ta ruajmë ambientin, që mos të shpenzojmë ujin, edhe nëse është në pyetje një prej adhurimeve më të veçanta. Uji ka vlerën edhe peshën e vet që duhet ta ruajmë. Dhe njëjta nën kupton, edhe në kohën bashkore, edhe nëse çeshmen e lëshojmë, edhe rrjedh uji vazhdimisht, edhe marrim abdes duke përplas ujin për fytyrë. Kjo nuk është edukat. Ujin do ta lëshojmë që të rrjedh për aq sa na lehtëson marrjen e abdesit. Një herë, dy herë, tri herë dhe mjafton me kaq. Nuk duhet ta teprojmë. A ka teprim në abdes? Ka teprim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër ka treguar dhe ka thënë do të vinë një kohë ummeti im në të ardhmen që do ta teprojnë në lutje dhe në abdes. Në lutje fjala është si shkurt bërja e lutjeve në të cilat ka teprim, ka shumë detaje. Sikur që një sahabi e pa djalin e vet duke thënë: O Zot, më fut në xhenet në pallatin në një pallat të bardh, i cili është në hyrjet e xhenetit në anën e djathtë. I tha, mos e tepro. Lutë Allahun për të mirat, për gjenetin, e pastaj, a është në djath, a është në mes, a është lartë, a poshtë, ajo është e gjitha e mirë. Por nuk ka nevoj për kësilloj të primi. Edhe në abdes, marja më shumë se sa tri herë. Kjo është e urrejtur. Në thë nëse i shpërlojmë duart edhe ftyrën më shumë se tri herë, është e papëlqyer, është e urrejtur, është të prim në, në abdes. Prandaj, ata të cilë kanë vezvese, shqetsime, mora mirë, s'mora mirë, nuk ban me të pru. Të regohet se i dërguar i Allahot, a.s. Mirë të abdes, a deni me sa uj? Me një grusht të mbushur. Ha, nëse mund themi me një shishet vogët ujit që e blejmë në dyqan. Dhe mërë të gusët, larën e plot, me një sa, me një bokal uj. Me një shishe ujmë, nëse mund me thanë. Ndërsa ne njerëzit i shohim kur dalin ndoshta prej abdesanës në xhami, nuk e dinë se ai ka marr abdes apo është lakrejt. I tërë çullë është bë prej marrës abdesit. Kjo është teprim, është e ndaluar, është e papëlqyer. Abdesi duhet merret qet me larje dhe shpërlarje deri në 3 herë, duke i fërkuar gjymtyrë, duart, pa e tepru, pa e fërku fort. Pa pasë siklet vezvese, por në mënyrë shumë të qitë. Pra të arsye të regohet një me përmbyn me një humor, një djetarit është bë pytja se kam hynë në lumë edhe kam marrë abdes. Unë është lajë tëri, e kam marrë abdesin edhe kam hynë në namaz, thët, a e kam namazin në regull. Djetarit thët, jo, namazit nuk është në regull. Hajë habit edhe si nuk është në regull. Po thot nuk është në rregull se namazi nuk pranohet për të çmendurin. Dhe ti nëse konsideron se ke hin lum dhe ke marr abdestin dhe je laj tëri dhe hala ki dyshim se namazi yt është në rregull, abdesti yt është në rregull, kjo hyn kategoritë të çmendurive. E që disa prej njerëzve që kanë vezvese me të vërtet domethën janë në atë gjendje të rëndë sa që është shumë vështirë me i kuptu. Dhe të duken vërtet si të çmendur nga teprimi që e bëjnë. Feja jonë nuk në ngarkon me gjëra të rënda. Është e lehtë, është e pastër, është e bukur, është e qetë dhe është e përshtatshme për secilin njeri. Pyetja radhës thotë: Hoç, a mund na tregoni si është qëndrimi i fesë islame për mbajtjen dhe ruajtjen e pëllumbave? Ruajtje e plumbave, si gjallesa, si shpez, nuk ka ndonjë gjë të keqe, lejohet, edhe shpezve tjerë, qofshen ata papagaj, apo bilbile, kështu më radhë, ka pas në kutë për jambet, alisem, kur një djallosh, një sahabi vogël, e ba omejre, që oshin, e kishte pas një zogt vogël dhe i kishte ngordh, e për jambet, alisem, një form e pyeti për atë zogën, Ja e ba Umejr, me dhe falen në Nugajr. O e ba Umejr, që ba me Nugajrin, si ja kishtë lanë dhe një emër, se i kishtë ngordër dhe deshti me ngushlu dhe me ledhatu. Për diri sa, aja u shqehet dhe mirë mbahet. Por sa i përket plumbave, ka shumë bestytni, thashe thame,
besa hadithet të pavërteta, një prej tyre është se populli Lutit, i cili është ndëshkuar për shkak të veprave të tyre imorale, kanë pas edhe disa veprime tjera të cilat janë veçuar si popull, e prej tyre përmendën se edhe kanë ruajtur, kanë luajtur me pëllumba. Por kjo hadith është i vërtetë dhe s'ka të bëjë me këtë. Një hadith që është i vërtetë është paksa qortues. Thatë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e pa një njeri duke vrapuar, duke i ndjekur pëllumbat. Dhe shkon të pastyre si habitur dhe i qmendur. Dhe tha, shejtanun jetë bëhu shejtane. Një shejtan që po e ndjek një shejtan. Djetarët kërë kanë komentu këtë hadith, kanë të reguar se fjala qërtimi pejgamberit ajsam në këtë rast është me arsyje. E ka quajtur shejtan njerion që po vrapon pas plumbit, sepse po e humbë kohën e vetë. Nuk merët me gjëra të rëndësishme për jetën, serioze. Po ashtu e ka quajtur shejtan edhe plumbin se bëhet shkaktar që njerion me qit në gaflet, me vendos njerën në shkujdes nga gjërat e nevojshme dhe të rëndësishme për jetë. Sigur që shejtanit që e mashtron njerion nga mos përmendi Allahot. Dhe nga kjo kanor përfundim djetarët që mbajtje e plumbave të shumë djetarë të më hershëm sidomos, ka qenë e papëlqyer, e qortuar për arsye, sepse mbajtje e tyre ka qenë në mbi qatin, kulmet shpijave. Dhe edeni, do më thënë, struktura e shtëpive të më hershme, nuk ka qenë si tani. Në momentin që dikush ka hypë në kulm të shpiz vetë, ka pas mundësi me i pa gjithë fqinjet e vetë dhe në rrugë dhe edhe me i pa avretet e të tjerve, me i pa gjërat privatsin e tjerve. Dhe më thonë, hypja mbi kulm ka qenë një lojtë cenimi privatsis për të tjerët. Dhe për këtë djetarët e kanë ndalu, sepse ti hypë për plumba që është një gjë legjitime, por mund është mëra në mëkatin e shkeljes e privatsis e të tjerve. Apo marja me ta, gjuajtje e gurve, shpërndarja tyre, thirje tyre, pastaj papastërtia që munden me përha plumbat në atë rreth ku ata jetojnë dhe silën e fluturojnë. Gjitha këto, për të mos i shkaktu shqetësim fqinjeve, dietarët musliman e kanë parë të papëlqyeshme. Mirë po, nëse njëri i ka po e zojmë në një fush, në një hapsir, ku nuk i pengon njerëzë, po ashtu kohën që e kalon me ta, nuk e zhvendos nga serioziteti jetës dhe punës, e aq më pak nga ibadetet. Nëse është në këtë mënyrë dhe imban ato për t'i rritur, për t'i shitur, për t'i përdorër vezet e tyre, mishin e tyre, arsyet që janë të dobishme për jetën e njerëzit, nuk ka gjithë keqë, ose si për para, nëse ka një loj plumbi veçantë që ata të cilët kanë përcjellur mesazhet dhe rritja e tyre, ushtrimi i tyre, kujdesi ndaj tyre, është çështje serioze dhe e dobishme, nuk ka problem, po veç për fan, veç për qef, vetëm për humbje kohe. Nëse marrja me to e bën njërin shkujdesur nga jeta, puna, edhe ibadeti, krahas kësaj i shkakton shqetësim për rrethin, familjen, fëqinjet e kështu më radhë, atëherë dëmi është më i madhë dhe për këtë arsye është më mirë që njëri të mos merret me to. Por, jo nga aspekti që nëj bestytni, nëj bela, nëj fatkeci, nuk ka të bëj asgjë. Sikur me mbajt pula, sikur me mbajt plumba, është njëjtë në aspektin fetar. Por nëse ajo shoqërohet me humbje kohe dhe me dëmtim të tjerve, atëherë në këtë rast është e papëlqyeshme dhe dietarët kanë kritikuar ata që merren me këtë lloj hobi ose sporti, nëse mund të themi. Pyetja e radhës që në këtë rast ka dy pyetje për një temë, domethënë, pyetja thotë, a është e lejuar shitja e arit me gjithë gurin që ka peshon
Edhe pse klienti e sheh që guri nuk është ari, mirë po shitet si sasi e arit. Do me thanë, sigur që edhim të kargjentarët, stolit që shiten të kargjentarët, ka stoli prej arit të cilet kanë edhe gurë të qmuar, ose të paqmuar gurë të thjesht, dhe ato kanë pesh. Dhe kur argjentari e shet dhe peshon në peshore, në vagë, në bas të saj e jep qmimin dhe klienti e blin. Që në realitet nuk është e gjitha ari. Ose ka mundësi tash në konë bashkore për zirë jo vetëm të gurve, po mund tjetë ndo një lëkur, ndo një plastik, ndo një diçka tjetër përveç arit, dhe kur shitet, ajo peshohet bashkë me arin dhe shitet e përbashkët. Ashtë të lejuar kjo? Normalisht kjo bëhet në praninë e blerësit. Fetarisht nuk është pa tjetër që arit të shitet vetëm me pesh. Pra në këtë rast, shitësi, argjentari, e shet atë stoli të arit, duke e peshuar për shkak të llogarisë që ati intereson në kontabilitetin e ti. Por jo pse duhet pa tjetër me u peshu. Që në këtë rast, ari shitet me gurët, normalisht blerë se e blenë me para, me euro, me dolar, me qëfar dhe që tjetë, është e lejuar që ajo të shitet në duke e matër në atë mënyrë. Pra qoftë, po e zëmë ari edhe me një, për shembol, ndë një blizik, ndë një brezlet, cili është tani që e përdorin me lëkurë, kështë të më radhë, dhe ajo peshohën dhe është a lëkurë është më shumë se sa ari, por shitet si e tilë, nuk ka ndalesë sepse argjentari në atë qëmim ka më shumë se një element që e logarit. E logarit peshen e arit, dhe më vetëm si ari, kur e ka blerë, sa i ka kushtu. E logarit modelin dhe dizajnë dhe punën e cila ka një qëmim të veçantë. E logarit ndoshta brendin e kompanisë cila ka qëmim të veçantë. E logarit transportin, e logarit tatimet, tatimin në fitim, vlerën e shtuar. E logarit edhe fitimin e vetë dhe gjithë këtë kombinim e jep me një qëmim të blerësi, sepse blerësi nuk i interesën çdo detaj. Aje matë e peshon dhe në këtë peshore argjentari ka futur gjitha logarit për të arritur një fitim nga shuma që e ka dhanë kër e ka ble ose edhe nëse e ka prodhu vetë. Pra në aspektin fetar islam, përderë sa blerësi është duke e parë, edhe ajo i shitet me vetdije, edhe si ari, edhe si guri, edhe si lëkur, pra nuk është duke u mashtru blerësi se po shitet për ari, e në realitet ajo nuk është ari. Ajo po shitet si ari me gur të qmuar, ose gur të thjesht, cirkon, dhe e gjitha peshohet, por fetarisht nuk ka problem. Madje mundet me u shit ari edhe si cop, për shembull argjentari ka unazat, qaforet dhe e shetë si copë, thëtë, kjo copë kushton kaqë, kjo copë kushton kaqë. Hiq pa e matë fare, nuk ka ndë një problem. Nuk është domosdoshme matja e arit gjatë shitjeve me para. Tash në pytjen tjetër vjen nëse shitet ari me ari tjetër. Në këtë rast duhet më u peshu. Andaj po e legjë edhe pytjen e radhës që me dalë të tema në vijem. Thëtë, kësi duket është një argjentar, thot nëse i punoj 100 gram unazat të arit, dhe në atë 100 gram ka 20 gram gur, dhe unë ja marë veç sasin e arit 80 gram. Ja minusoj gurin, mirë po i marë pundore. Qka i kam punu pa fitim të gurit, a më lejohet me i punu edhe pse artart i shesin me gur, a unë jam aj që i prodhoj, mirë po nuk fitoj në gur, a më lejohet me i punu. Edhe në këtë rast, nëse dikush e prodhon një unaz dhe i vendos aty një guri, lejohet me shit atë tek argjentarët të cilët e shesin dhe me pas fitimin edhe në gurin, edhe pse kur gurët nuk janë të çmuar, por janë gurë të thjesht, ato blenë me shumicë dhe si guri individual nuk kanë ndoshta ndonjë vlerë të veçantë. Nuk është se fitohet direkt prej atij guri. Por nëse ka ndonjë vlerë, është lejuar me ble, e ka ble edhe gurin më lirë, e shetë më shtrejtë, e ka ble arin më lirë, e përpunën dhe e shetë më shtrejtë. Pra ka të drejtë me vendosë qmimin e
arit si metal, çmimin e punës së dorës, po edhe fitimin për gurin që është bledhë dhe është vendosë. Në aspektin islam nuk ka të ndaluar përderi sa krejt kjo shitet me para. Dëmë thënë, si argjentar, nëse eshet produktin e vetë të përpunuar apo të blerë dhe eshet me para, nuk ka asë një problem. Qoftë me gurë, qoftë pa gurë, qoftë me lëkurë, qoftë me plastikë, qoftë me metale tjera, të përzira, nuk ka asë një problem përderi sa shitet me para. E tash këto ju lutem pak vëmendje, si në mos ata që merën me këtë zanat, po edhe ata klientë, musliman, besimtarë që shkojnë të argjentari dhe dojnë me ndru arin e vjetën me të rijun, këtu ka dispozita të veçanta. Është endaluar, simbas shumicës absolute të dietarve, këmbimi i arit me arin tjetër, përveç nëse ajo është e barabart në pesh, dhe po ashtu ajo këmbim bëhet aty për aty. Pejgamberi alayhisalatu wassalam ka thënë, "Adh-dhahabu bi-dhahabi wal-fiddatu bil-fiddati mithlan bi-mithl yadan bi-yad." Këmbimi i arit me arin dhe këmbimi i argjendit me argjendin duhet të jetë në mënyrë të barabart dhe të jetë dorë me dorë. Men zade, au iste zade, fekat arba. Ai cili shton, apo kërkon shtes, bisasin, ka hyrë në kamat. Pra, nëse dikush sil arit argjentari, 100 gram, të papërpunuar, ose të thyrë, të vjetër, është ndaluar që për këtë sasi argjentari të jep 50 gram, apo 70 gram, apo 80. Do më thanë, në islam, ari, tregtia me arin ka një specifik të veçanë. Vlera e punimit të dorës, vlera e dizajnit, nuk vlerësohet në aspektin fetar, kur këmbehet me ari. Sepse këmbimi arit me arin, si në mos kote hershme, kur ari ka qenë vetë monedhë, vetë valutë, vetë vlerë, qmim për gjana tjera, për mos të ronë kamatë, me dhonë më pak e me marë më shumë, e që si arsye kësaj mundet me qenë dizajni, pejgamberi alayhisalatu wassalam e kanë ndaluar. Dhe ka thënë, ishtë qoftë ari me dizajn, ose dietarët e kanë komentu, qoftë aj me dizajn, qoftë pa dizajn, qoftë me i përpunuar, qoftë i pa përpunuar, kur këmbehet me ari tjetër, qoftë aj ari tjetër, i punuar, i pa përpunuar, tulle arit, i shtypër, qëfar do mënyre që tjetë, duhet për të ndru gram për gram. Dhe puna e dorës, puna e fabrikës, dizajni, përpunimi, nuk vlerësohet në këmbim. Cila e zgjidhja? Zgjidhja është që ai që ka ari dhe e përpunan për argjentar tjerë, po e zonë, duhet me uashit me para. E shet me pare, dhe ai e blen me pare. Nuk ka të drejt me i dhon ari, më shumë e me marr, dhe më thon ari të pa përpunuar, ose të shtypër, të thyër, të vjetruar, më shumë e me marr ari të ri, të me stoli, e normalisht në pesh më pak. Dikush mundet me thon, hoqësi e prana shëriate këtë, kur vlera e punës duhet më u vlerësu. Po, e vërtet është, shëriati e vlerëson punën. Pra nuk ka një njëri në botë, nuk ka argjentar, që thëtë, unë të ashes, të japë malin e ri, stoli, të përpunuar, me të njëtën pesh, si kurse ari i vjetruar, i thyër, i pa përpunuar. Nuk e bën njëri gjallë këtë. Ashtë logikshme kjo. Por, zgjidhja për këtë, për jambirë, asë më ka thënë, nëse nuk donë me e bo këtë, atëherë duesh me e shitë me para, e me ato para me ble pastaj tek furnizuesit e tek tjerët. Ose ai që vjen të argjentari, ka arit vjetruar dhe dën me ble arit ri, ja shet argjentarit me pare, i merë pare në dorë, bile disa djetarë janë shumë strek dhe thonë, me ato pare, as aty në dyqan nuk duhet me ble, duhet me dalë dikun tjetër, e nëse nuk gjenë, mundet më u këthy. Po kjo është pak një qëndrim më ekstrem. Vetëm për ti i kur kamatës. Por lejohë që
me i marë paret dhe pastaj me ato pare me ble qka dëshiran prej gjera. Pra nuk lejohet me a dhanë për e zajmë 100 gram dë vjetër, me ashtu edhe parat e me marë pastaj 100 gram të ari stoli. Pra ndaj kjo është rrezikshme dhe shumë prej njerëzit tek ne nuk i din këto regula, por mirë është që me i kuptu, me i dit, me i mësu, me gjithse për me përmbyllë përgjigje se kjo është temë e gjatë, me sqaru argumentet për këtë se vetëm mundem me thanë se në kohën e pejgamberit a.s. pas një betejë, pas një lufte, njeri prej sahabëve kishte marrë një qafore prej prese luftës dhe kishte shitur me dinar, dhe me monedha të arit. Atëherë pejgamberi a.s. se duke qenë se qaforja ishte me gur, i tha zhvisheni prej gurve, matë sa ka peshë të arit, e pastaj këmbeje me dinar monedha të arit. Dhe kur vrejt u pa që pesha e qaforës ishte më pak se sa pesha atyre monedhave që ishe në këmbim, dhe për këtë arsye tha, arin me arin këmbejeni në mënyrë të këmbejeni të barabart në peshë, në gram, dhe po ashtu në të njëjtën kohë, jo me vones, nuk lejohet me ble ari me veresi. Edhe kjo është një temë që, dhe më thonë, vynë me ushtjelu. Pra nuk lejohet të argjentari me i thonë, po e maron e stolin, po e kry darsmen, e ta paguj më vonë. Ashtë ndaluar fetarisht kjo gjë. Dhe krejt kjo, po thëmë, tek shumica absolute, madje disa djetarë kanë sjellur konsensus për këtë. Ndërko që disa djetarë, sigur se Ibn Tejmi, Ibn Kajimi, Rahimullah, dhe disa pak prej bashkohorve, janë pak më tolerant. Dhe thonë se ndalesa e pejgamberit alesem, që ka thonë arin me arin, argjendin me argjendin, me këmby në mënyrë të drejt për drejt, të barabart, fjala është për arin dhe argjendin të cilët kanë qenë në gjendje valutore, jo si stoli, sepse stolia ka vlerë më shumë për shkak punës dhe dizajnit që është kryer, dhe nuk mundet më u barazu me atë që është i vjetër apo me monedha të arit. Dhe kanë thënë që kjo ndales ka vlet për valuta, por jo edhe kur ari bëhet stoli. Për atë arsye edhe kanë thënë se ari, kur është si valutë, si monedhë, jepet zekati për të, kur është si stoli, për një grup dietare, bjen nga dispozita e zekatit. Pra e kanë ndryshu gjendjen e vetë dhe nuk hynë në këtë hadith. Dhe për këtë arsye janë pak më tolerant dhe thonë që lejohet me këmby arin e papërpunuar me stoli edhe nëse është më shumë, por ky qëndrim, si që përmenda, është i kritikuar shumë prej dietarëve të hershëm edhe prej shumë bashkohorve, por në vendet tona ku nuk ka shumë njohëri islame, ne e tregojmë, e sqarojmë, por nëse dikush ka vepruar ose vepron në mënyrë të këtill, konsideroj që ndoshta duhet jemi pak më tolerant, derisa t'u sqarojmë njerëzve rregullat dhe dispozitat e fes, se për ndryshe, këmbimi i një sasije të arit me një sasi më të madhe, edhe pse kjo që ka sasi më të vogël ka një vlerë, sikur se stolia, dizajni tjetër, pavarësisht kësaj, konsiderohet një lloj kamate dhe duhet të largohemi nga kjo, por nëse ndodh nga padia ose nga pamundësia e veprimit, për shembull tash kohën bashkore, edhe nëse një argjentar e din këtë rregull, e ka vështirë me asharu shitësve. Dhe me thonë, njëherë duhesh me ble, pastaj me këto pare, nëse dënë me ble tek onë, nëse nuk dënë je i lirë, është një procedurë që është pak ngarkesë, për këtë arsye disa dietarë bashkohorë janë pak më tolerant, duke e marë këtë qëndrimin e Ibn Tejmijes, si le thotë se ari kur qëndrohet në stoli, del nga dispozita të cilën e ka ndaluar pejgamberi jon Muhammed Ali Salatu Wasalam. Shpresoj që tjetë e qartë, besoj që ata që merren me këtë punë kanë më të qartë, ndoshta për pjesën tjetër shikuesve është pak më e komplikuar, por nëse ka nevojë për sqarim e shtesë, mundeni të na drejtoheni me pyetje ose hoxhallarët që i keni afër, por interesohuni dhe bëni pyetje sepse
shitblerja e stolive të arit dhe argjendit, në islam ka dispozita të veçanta për dallim për shitblerjes e telefonave, veturave, gjanave të tjera. Ne shpresoj që takohemi sërish në javën arshme, deri atëherë mirëmbëjtje, selam aleikum wa rahmetullah.